Pardon My French. Ja ku jemi në pjesën e dytë të Pardon My French, ju sapo dëgjuat inshallah nga Arta Kabashi dhe Anso, një super këngë që Arta do t'na flasë jo vetëm për këtë këngë këtu, por edhe për shumë gjëra të tjera. Mirë se vjen në Pardon My French, e dashur. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Pardon My my French. Arbor, e di që je i mërzitur, ne po i prisnim të dyja gocat së bashku me Anën. Për të bërë një, si më shikon, do bëmë më mor frym goja, fal. Për të bërë një tjetër. Më pa në sy dhe më mor goja, do ta më pëçof ty. U emocionove, u emocionove. Por Anën e kemi sëmur, e kemi pa qejf sot, edhe i urojmë të shkuara dhe nuk pati mundësi të ishte prezente në radio. Kishim menduar dhe ca pyetje këtu motrash e gjërash, por gjithsesi sot Jonida është polici keq dhe unë jam i miri. Okay, dhe prandaj oftet shumë më ngacmon mua, më gjen më të brisht, kupton edhe. Okej, po pëlqen ndoshta e bën më interesante. Ana, si të kemi një herë? Arta. Ua, edhe shikon që jam polici keq. Arta, unë jam mirë. Super happy, e qetë si në show dhe jashtë. Do më thënë e pranon që ke qenë e qetë edhe në show. Po. Pa tjetër. Edhe, nejse, ju gjithmonë po mendoj të shumicën e kohës. Po, e ke një hit. E ke një hit. E cilën? Stop! Slut shaming! Je, yeah, nuk disha që shme thunë, Shqip, se nuk o që kemi na po, një shpreje që thëtë slut shaming. Mm-hmm. Unë jam përbalë shumë shpesh jashtë me këtë problemin që kemi për slut shaming, edhe aty ngojsha, mua bitin e shisha, thësha, që shso ka reagon kërkusha, e një normal ju. A kanë djenja këto goca, apo s'kanë? Ja, a preken këto goca? Edhe, e kom po adhe vetën që jom kun, ashtu mreke zemra shumë, thësha, o, zoto, ilnis, qysh. Si edhe mundesh? Edhe u dufta me thonë, yes. Tani që kanë kaluar pak ditë edhe ndoshta ishe më ftohtë situatën, ku me ndonë se gabove, Arta? Nëse me ndonë se gabove, nuk me ndonë që kom gabu, se s'kisha, do me thonë, unë e kretë mesajet i kom kuptu edhe prej anës, i kom kuptu edhe prej opinionistave, që ka kanë ndosht me thonë kretë në përgjësi. Por, kur jem rana, nuk mund është me bu ndryshe se është një trysni që e njën prej kretë banorve, energjinë të tënve, edhe unë e jom qështu, nuk më isha me marë seriosisht do probleme që sishin probleme, dhe s'kisha që shme reagu ndryshe, përveç nëse diçka për një me jom pasionante për to, si në rastin e Lisit, që kom reagu për shambull ndaj Gracianos, se më ka pengu shumë fakti që ka vendos me bu atë levizje, të na kur thëjke ku mbu mirë në për shambull, shkësha edhe ma shumë të nëzhe, ku më full edhe me Gracianon, po edhe në rrasi me Gracianon për shambull nuk jom qartë me u që me bu show, atë po thjesht e ku marë anash dhe i ku më thonë, o Graciano, mos qa fëtë këtë adin, se menoj që s'ki bu mirë, që ki bu që atë muvë, pavarësisht ki mujtë me kalzu lojtar, shumë i fort të qitë... A me ndonë se ishte lëvizja dura e që bëri Graciano, qëfar të bëje ti në vëndin e ti, nëse do t'jepi mundësia e Pandorës? Ishtë duft me qitë lojtar të fort, se ti ka donë me hek lojtar të fort prej lojës. Që janë? Që në atë rast, në qatë rast, se ka ndryshu, jëmë kuon Juli Ilnisa Romeo, në qatë kodë, më thonë. Edhe i kom thonë... Sa po thate që ka menduar dhe unë? Po, i kom thonë... E kemi menduar të shumë, në fakt, që pse nuk zjodhi tretë forë, që ti ishte një... Ja, yeah, e kishë bu lujën të aman, e kishë upgrade, jo që shë boni personale, që ti lisin, edhe mu lidhë ke gjithë shka me jetën reale, në fakt, që shë hanë dikush, për shumë në kratë Romeos, e ka hungrë lisi pa nevoj. Edhe mu lidh ke me diçka që e kom përjetuar shumë shpesh, për shembull edhe në industrinë e muzikës, kur dikush ka menuar që mundet me shkel dikën, e kanë shkel pa pikë dyshimi. Gjithsesi Elisi në mënyrën se si zhvillohet ajo lojë, se ishte Elisi ishte dashurisë personale, po në mënyrën se si ajo lojë zhvillohet, dukesh sikur e kishte ekzauruar të veten, dhe prandaj më çuditja e lëvizja Gracianos, sepse të zgjedhësh një person që orët e veta deri diku i kishte ekzauruar, ku mund të
ti prishte pun një personazhi, në thonjë sa prap sepse jemi në lojë, një personazh që ishte akoma i fortë dhe realisht mund ta hiqen nëpërmjet kësaj lëvizje. Ja, edhe mendoj që e kanë bërë më cute fakti që na e patëm një shoqëni aty afër, se unë e thësha për Lizin edhe për Romeon ishin si dy fëmijë, na thojmë në Kosovë, dy fëmijë kopila që bojnë dreshnjëllake në shtëpi. Okej, okay. Se ne kemi çik më ndryshe këtë pjesë. Jo, ne kemi kështu për dreshnjëllake, për shembull, marrin bujnë sherrë në shtëpi, edhe ata ko pas kohë për shembull se u bëken kish momente kur s'kishim çfarë më bu, që ishim pak më lodhën edhe emocionalisht edhe fizikisht edhe veç rrishim edhe ata u qeshin bëshin sherrë në përshpi u ishqishin pak me kish njerëzi so me majt një balancë atin mes humorit edhe edhe trysnis. Unë personalisht jam abitur që ka dal Arta dhe jam abitur sepse të mendoja në një moment mendoja se mund të ishte një ndër pretendentet fituse dhe nuk e di u habita por do doja të të pysnja nëse do t'jepe që një mundësi e dytë. Çfarë do bëjë ndryshe? Sepse për të qenë sinqert, domethënë sado që ne të jemi jashtë, pra aq kohë sa marrim pjesë futemi në një lojë si Big Brother, disa gjëra duhet t'i gjykojmë edhe si lojtar, pavarësisht se domethënë nuk mund ta snobojmë të pjesë. Po normal, unë çfarë do bëjë ndryshe sepse për mua ti e kishe aftësinë, kishe intelektin, kishe pamjen, pra i përmbushje çdo gjë që mund të përmbushte një personazh për të pasur gjitha kartat në tavolinë. Për të shkuar deri në finale dhe pse jo të fitoje. Po, unë mendoj që kam pas më shumë konsiderat se sa që u duft për njerëzit aty mërënda, për shkak të bagajit që kam pas. Jo më hi me shumë respekt ndaj krejt aty në etash. Mendoj që nëse isha hi, kësha full sanet në fakt shumë hap. Nuk e kësha pas atë drojtën që të kom konsiderat ndaj që ti personi. Se kësha kursy ndoshta, se në momentet caktume, e kom bajt vetën edhe nëse ja u kom thonë sanit, i kom thonë në mënyrë shumë qetë, s'mi ka marrë për keq, edhe pse syshim për mirë çka i thëshat, do të thonë ku kundër asaj çka ata i kanë qëndru, po ndoshta nëse isha hi prap, e kisha pas më të lehtë, mos me pas çat konsideratën që e kom pas për fillimit, atë nëse peshë që edhe e kanë bënë në mënyrë në një pikë të situatës ti e kuptove se bëre goxha ditë brenda apo jo. Sa po në një pikë të situatës ndoshta nuk kishin ata të fillimit që ti mendoje. Pra duhet po, ama çka kanë ndodhur. Sa është një lojë faq që ndërpres që ti gjatë nga dita në ditë ti duhet ndryshosh edhe mënyrën tënde të bërit në bazë të gjithë motive që ndodhin. Pra është çdo gjë dinamike. Po. Jep. Ama problemi u kon që në momentin kur opinionist than Julit për shembull mos diskuto me Artën, aty mërenda u mor një mesazh që me Demek duhet me diskutu veç disa persona me disa persona. Edhe mërenda që jemi të izoluar, nuk e dim për çka thuhen sanë zakonisht hin paranoja. Në momentin kur unë folsha me Julin për shembull që kisha shumë mendime të kundërta, se mendoj që Juli është shumë model patriarkal dhe ndryshojmë për çata dhe murujke, domethënë nuk është që kish bëj ke shumë diskutime mandej me mua. Kështu që ndoshta po dhe ky fakt prap për shkakun po të marrim vitin e vjetshëm Luizin e praktikisht produksioni, opinionistët, të gjithë konkurrentët që ishin brenda në një pikë të lojës e konsideruan sikur nuk ishte atje, si nul dhe po, prap ai i gjeti mënyrat e veta për të t'ia dalë dhe për Luizi për është Luizi, ndërsa unë jam unë e kom pak i natë që thuni ju me hi si pyk, kështu e keni shprehje ashtu atë. Unë nuk si karakter, si person e kom pa mundshme me shku edhe mi urroz dikuj me shtime fol e me ngut, domethënë duhet më ndodh natyral diçka për të nisur diçka. Po, duhet më pas më ndodh natyral ose edhe në momentin kur e kam një diskutim për shembull duhet me ardh edhe çaj person me dashur me boca të luftës unë. Po çiki nat nuk vjen që ja lë, pastaj duke bërë këtë gjën t'ia lësh hapësirën të tjerëve dhe të vazhdojnë të tjerët rrugtimin e tij. Kur prapun them që ti ke pas të gjitha kartat në lojë për të qenë deri në fund. Qëre, unë i besoj shumë, e kam një besim Zotit. Domethën nuk ka kurfar dyshimi, unë për çata dhe jam kon shumë stabile aty se e kam pas me veten dhe me Zotin e kam ditë që deri në momentin e duhur nuk kam ndaj. Diçka që është shkruar për mua, nuk ka shansa mos më ndodh. Gjithçka ndodh për të mirën time, nuk është kundër meje dhe kjo dalja e jam ja nuk më ka më të peng mua se unë e di që
Zoti ka dashur më të mirën për mua dhe jam këtu ku jam për shkak se është më e mirë për mua. Më pëlqen mënyra se si e sheh, sepse Arta, të jemi të sinqertë, edhe unë dhe Arbri e dim, na ka rastisur të takojmë personazhe edhe të edicioneve të kaluara, të cilët pasi dalin nga shtëpia kanë një lloj pengu, një lloj trysnie, një lloj mospërshtatje me pjesën jashtë pasi dalin nga shtëpia. Ndërkohë ti po thua me pak fjalë, me sapo kuptojmë që nuk e ke fare këtë lloj probleme. Nuk e kam se pra nuk po e përjeton këtë pjesën jashtë. Mos ka ndikuar mënyra se si të kanë pritur, si e komentuar e gjithçka tjetër? Normal që këtë, do më thonë, reagimet që jenë kënë masi që kom dolin, jenë kënë edhe matë mira, se sa gjatë kohës kërim kënë mrena, se që shkom thonë, njerëzit që e din, njerëzit që lidhen me ty, që ata njerëz dëvyn, nuk dëvyn dikush që i ka këtë besimet e ndryshme. Është njësoj si kur dënë mu lidh me një djallë, edhe mu nuhet një qik, mi thonë ati që unë jam e mirë për ty, edhe buhet nështë një person që sështë, veç për mu lidh me ta, në fakt që ajo lidhje nuk dëvyn, sepse ai nuk o ka e dënë personin tënë të vërtet, po një person që e ki shpik. Edhe unë nuk du mu lidh për shambull me njerëz, cilët nuk e përfaqësojnë që ato që ka e mune. Edhe është okej. Po flisje për energjinë dhe jam shumë kurioze të di. Kemi publicitet? Mund t'ja bëjmë më vonë këtë pyetjen, kështu që do ta mbaj mend mirë. Nuk do ta them në publicitet. Ta mbaj mend. Yes, please. Dhe do dëgjohemi për shumë pak minuta. Hajde.